Qeveria zgjati afatin e pjesëmarrjes së forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë në operacionin ushtarak të KFOR-it në Kosovë deri më 31 dhjetor të vitit 2027. Pas mbledhjes së kabinetit qeveritar këtë të mërkur, u vendos të rritet dieta për ditët e qëndrimit që do të përfitojnë ushtarakët e forcave të armatosura krahas pagës mujore. Dieta rritet nga 6.000 lekë në ditë në 12.000 lekë. Forcat armatosura të Shqipërisë kanë të angazhuar mbi 100 ushtarë në PEI dhe në komandën e KFOR-it, teksa planifikohet që të dërgohen edhe trupa shtesë. Sipas vendimit të vitit 2019, qëndrimi forcave të armatosura shqiptare në operacionin ushtarak ndërkombëtar të KFOR-it ishte planifikuar të zgjaste deri në fund të vitit 2024, por me vendimin e mbledhjes së qeverisë këtë të mërkur, pjesëmarrja e trupave ushtarake u shty edhe me 3 vite. Para pak ditësh, drejtori i shtabit të përgjithshëm General Brigade Aleksandr Pando priti në takim shefin e shtabit të KFOR-it, General Brigade John Bozovic. Qëllimi i kësaj vizite ishte rritja e bashkëpunimit midis forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë dhe misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR-it. Dy generalet vlerësuan nivelin e bashkëpunimit dhe kontributin e personelit ushtarak shqiptar në KFOR.